Gjatë gjithë vitit, artistët tanë sjellin këngë, bashkëpunime, videoklipe, mirë po muajt e nxehtë të verës janë ata më të ngjeshurit me koncertet e tyre anë këngë. Në vazhdim ju ftoj të ndiqni një histori se ku kanë vendosur disa prej artistëve tanë të kalojnë pushimet e tyre. Edhe ata ndonjëherë duhet të pushojnë. E ndjekim bashkë tani. Gjatë një viti të lodhur nga puna dhe stresi se cili nga ne presi me padurim ditet më të ngrota të verës, të cilat na sjellin ca ditë pushimi që janë mëse të nevojshme. E ato ditë të arta se cili nga ne i shfrytëzojmë në mënyra të ndryshme, por pothuaj se asnjërit nuk na shpëton pa shijuar valët e detit, rërën e rrezet e diellit. Disa tashmë i kanë shijuar këto ditë, e disa akoma nuk i panë me sy. Por ku i kaluan dhe ku do i shijojnë ditët më të ngrota të verës disa artistë shqiptar. Pushimin më të gjatë për këtë vit ja bëri vetës këngëtarja më e ne estradës, Tuna qysh para 5 muajve, së bashku me të dashurin Kozman, zgjedhën Jamaikan t'i kalojnë disa ditë në Bregdet. Por pushimi i tyre nuk mbaroi me aq. Pas Bregdetit në Jamaika, ata vazhduan në Helsinki të Finlandës. Tuna dhe Kozman patën edhe një tjetër destinacion pushimi. Londra ishte vendi ku do i ndalon të qiftin për të knaqur edhe mëtej. As Genta Ismailit nuk i iku vera. Qysh me fillim të muajit korrik, ajo së bashku me familjen kaloi 10 ditë në Antalya të Turqisë. Genta u mbush me energji dhe më pas filloi sezonin me mbrëmje e koncerte. Edhe Argentina Ramosaj ishte ndeti. Majdi këtë vit, ajo e shijoi pushimin më shumë se çdo vit të shkuar. Bashkë me të dashurin, ajo zgjodhi Bregdetin shqiptar që të kënaqet për gjatë një jave. Dhërmi, Ksamele, Butrent ishin vendet më të pëlqyera të Argentinës. Ndërkaq Vertë Nxet, pati edhe DJ Blond, ai me familje në fillim të muajit qershor, kaluan disa ditë relaksi në Ksamel. Por për të shkarkuar lodhjen nga mbrëmjet e koncertet e shumta, Blond përsëri me familje do të udhëtoj drejt Stambollit për një tjetër pushim, por pasi t'i mbaroj obligimet. Në Bregdetin shqiptar gjithsesi në plazhin e Dhërmiut, patëm rastin ta shohim edhe Nora Istrefin. Herë vetme, e herë në shoqërinë të dashurit dhe shoqeve, Nora në rrjetin Instagram ka postuar fotografi për t'na bërë me dije se edhe ajo është duke shijuar verën. As krijuesja e hitit Big Fat Bass, Jolca Abdullahu, nuk e pati të vështirë të ndaj nga vera disa ditë pushimi. Para 6 javëve, ajo bashkë me prindërit u relaksua në Golem të Shqipërisë për gjatë 5 ditëve. Edi Risa Shumica zgjodhën Bregdetin shqiptar për të kaluar pushimet. Fjolla Morina e bëri të kundërtën. Turqia, gjithsesi Beleku, ishte vendi ideal për të relaksuar në muajin korrik dhe për të marrë energjinë e duhur që më pas të punojë në projekte të reja. Ndërsa përsëri këto ditë, Fjolla e është rikthyer plazhit. Ajo për momentin gjendet në Sarand. Në të njëjtin destinacion do të udhëtoj edhe Rozana Radi. Me datën 4 të këtij muaji, ajo do të marrë rrugën për në Turqi, vend në të cilin ajo ka zgjedhur t'i kaloj pushimet më të gjata të 2014-s. E Ulqini ishte Bregdeti më special i këtij viti për Flaka Krelanin. Ajo bashkë me familjen ka një javë që po qëndron në Malin e Zi për të shlodhur nga angazhimet e këtij viti. Ndërkaq nuk është ky pushimi i vetëm i Flakës, para pak javë ka qenë për disa ditë edhe në Bregdetin shqiptar. E deri sa dikush i shijon nga dy pushime, ka të tillë që nuk kanë kohë as edhe për një. Adrian Gaxha deri në fund të gushtit është i zënë me mbrëmje koncerte. Ndërkaq në fillim të shtatorit, ai do të udhëtojë në Amerikë pasi ka turne në për disa qytete. Megjithatë, ndoshta do të gjejë kohë për një pushim në dimër. Të njëjtin fat ka edhe Zajmina Vasjari. Mbrëmjet dhe koncertet po i detyrojnë atë që ta shijojë pushimin në muajin shtator, edhe atë jashtë vendit. Zajmina do të udhëtojë për në Itali, në Capri apo në Sardinia, akoma nuk ka vendosë, por njëri nga këto dy vende do të jetë gjithsesi. E virë do të ketë edhe për Adilina Tahirin, e cila për momentin gjendet në Greqi. Ndërkash në fund të gushtit ose në fillim të shtatorit, Adilina ka planifikuar të qetësoj shpirtin në Ibiza për gjatë 10 ditëve. E fundi i gushtit do tjetë periudha e pushimit edhe për Yva Kajtazin. Akoma nuk ka vendosur se ku saktësisht do t'i kaloj pushimet e kësaj stine, por shumë shpejt Ryva do t'a shkarkoj lodhjen e këtyre ditëve. Megjithatë, Ryva para një muaji ishte në dorës për 3 ditë bashkë me të fejuarin. E ju që akoma nuk keni shijuar plazhin dhe detin, shpresojmë që sa do pak të gjeni kohë për relaks.